Aktorja Rajmonda Bulku, e ftuar në një emision televiziv, ka komentuar çiftin më të përfolur për momentin në Shqipëri, Donaldin dhe Beatrixi. Ajo tha se ata duhet të shohin dhe të mbrojnë ndjenjat e tyre me zë të lartë, ndërsa ka përshkruar momentet mes çiftit në mënyrën më romantike. Unë e shoh në këndvështrim tjetër, nuk shoh u puthën, su puthën. Ajo vajzë dhe ai djalë, nëse janë të sinqertë në atë që bëjnë, duhet ta thonë shumë fort. Duhet ta mbrojnë atë që rinë tërë kohën të përqafuar, se ajo është një gjë, por nuk është e gjitha. Ndërsa një nat i kam parë që ata ishin një film, aty jashtë diku, ishte edhe një zjarr dhe kamera, kompozimet ishin shumë të bukura, ajo ka një portret shumë të bukur se vlonjati. Dhe kamera kishte punuar për të qenë një skenë erotike pa u puthur, dhe mua më pëlqeu shumë si xhirim. Dhe ata ishin bukur brenda atij xhirimi që pa shumë, tha Bulku. E pyetur nëse ata po aktronin, ajo u përgjigj se kjo është pjesë e tyre dhe se kanë hyrë në një lojë. Megjithatë, ajo insistoi se ata dukeshin shumë bukur në skenën e sipërpërmendur.